lufta për linjat e drogës dhe territorin po bën shkak për vrasjet, që tronditën vendin në fillim të 2016-s. Ish drejtori i kufirit Arben Hajdar Mataj, tha se hapësira për tregun e drogës është shumë e vogël, dhe mes trafikantëve ka konflikte të vazhdueshme për territorin. Shqipëria ose kapacitetet e konsumimit të drogave, përgjithësit e drogave të forta, sasia me modhe që konsumohet është Tirana. Dhe tregu duke qenë ka qinë gusht, të tërmisht që edhe lufta shumë e ashpër mes tyre banditave që du të kapin tregun. Hajdar Mataj shpjegon se trafikantët nuk bëjnë asnjë goditje pa pasur lidhje me policinë. Është e pamundur sipas tij që një inspektor zone të mos e di se çfarë po ndodh me territorin ku është përgjegjës. E njeh shumë mirë zonën e vet. Dhe qofse nuk ka një gjysëm fjalë ose nga ki kultivusi nga ose lidhjet e tilla me policinë nuk mundet t'i ta kultivojë. Dhe kur i merë pasanaj që i gjykon me gjakë tërsi edhe me gjyku lidhjet, kush e ka, kush se ka, qush e te, e në rezulton se të gjitha shkojnë lidhjet tek policia. Shifrat e drogës që qarkullon në vendin tonë janë alarmante, vetëm në Tiranë në një javë konsumojnë 2 kg kokain. Në ditët e para të 2016-s, disa persona u ekzekutuan në 4 atentate që dyshohet se kishin si motiv prishin e pazareve të drogës.